Vite më parë në Shqipëri të kishe një fëmijë të polak ishte knajsi për prindrit. Tashmë, shëndeti është kthyer në një problem. Dhe edhe prindrit i çojnë vetë fëmijët tek dietologët. Nutricionistja Djola Dosti thot se klientela e saj po shtohet vazhdimisht me të mitur. Në muaj minimumi mund të kem 10 fëmijë të cilët janë klientë dhe faktikisht mua nuk më duket një shifër e vogël. Statistikat e Ministrisë të Shëndetësisë tregojnë se 16% e fëmijëve deri në 5 vjeç janë bipesh. Me kalimin e viteve shtohen dhe tendencat për të shtuar kilet. Parametrat e mbëlqisë të një 12 vjeçari, po themi, janë pothuajse të barabarta me parametrat e mbëlqisë të një 50 vjeçari i cili është alkolik. Krahas problemeve të shëndetit, mbipesha ose obeziteti shpesh shoqërohet me probleme sociale, siç është bullizmi. Gjejnë teren edhe të titalin, të bëjnë të ndjenë keq në sytë të tjerëve, të hedhin një batut, të bëjnë thashë theme për njëri tjetrin rreth peshës së dikujt, të ngacmojnë në internet, në Instagram. Bullizmi për peshën, qoftë ndaj vajzave ashtu dhe ndaj djembe, është më i përhapur në gjimnazë ose vitet e fundit të 9-vjeçares. Asasi Keri na tregon se në shkollën fillore që drejton, buka merret me vete. Fëmijë buçko po kemi, minfjan nuk mund ta mohojmë që nuk kemi, por duke u marrë me sport, atë kilogram që kanë do ta hedhin në gjatësi edhe në trup. Sipas statistikave, tek fëmijët 7 deri në 10 vjeç, djemt kanë më shumë prirje për të qenë bipesh ose obez. Nisur nga kjo, Ministria e Arsimit ka shtuar orët e fizkulturës dhe ka ndaluar ushqimet e pashëndetshme në shkolla. I thonë mesatarisht 14 orë në muaj edukim fizik, ndërkohë që dikur kishim 8 orë në muaj. A do të arrin këto masa të reduktojnë kilet e tepërta tek fëmijët? Të do të shohim në vitet në vijim.